Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Bashaj u ka kërkuar këshilltarëve bashkiak të forcës politike që drejton të denoncojnë të gjitha rastet e korrupsionit në pushtetin vendor. Duhet ta kemi të qartë që problemi më i madh i vendit është korrupsioni i Edi Ramës, i ministrave të tij, i Erjon Velijajt dhe i kolegëve të tij. Këshilltarëve demokrat Bashaj u kërkoi të angazhohen maksimalisht në përpjekjet për të ngjallur shpresën se opozita sjell ndryshimin. Njëri ka hall se po i trokasin prangat. Tjetëri ka hall se zullumet që ka bërë dhe vazhdon të bëjnë do t'i zërsh për fund pavarësisht për imunitetit aktual që kanë. E tjerët kanë halle që i di gjithë bota. Pra duan të imponojnë shqiptarve dramën e tyre personale të merituar në shumicën e dërmuese të rasteve, sepse janë njerëz që kanë abuzuar dhe vjedhur paratë shqiptarve dhe kanë shkatruar vendin për përfitime personale, ta imponojnë si e vetme dinamik politike në vend, po s'është kjo politika. Kryedemokrati Basha deklaroi se reforma territoriale ka dështuar dhe se bashkitë janë kthyer në grupe të strukturuara kriminale. Secili prej nesh duhet ta mbas veten dhe tjetrin në raport me detyrat dhe përgjegjësitë që kemi marrë, me aftësinë për të nxjerrë në transparencë, në dritën e diellit, ditë për ditë korrupsionin në këtë rast në bashkitë e vendit, nga krye bashkiakët e vendit, nga grupet e strukturuara kriminale, si ky i Tiranës, që zhvasin qindra milion euro të taksave të shqiptarve në kohë që këta të fundit varfrohen dhe i drejtohen se zgjidhje vetme emigracionit. Për Lulzim Bashën, mungesa e shpresës për ndryshim dhe pranimi të keqes si gjendje normaliteti është fatale për Shqipërinë dhe shqiptarët. Daja i theksoi se në Shqipërinë nevojitet ndryshim.